Në show spektaklin tënde të juaj në ODN, mirë mrama na em! Mirë mrama të gjithve! Mirë mrama të gjithve, mirë mrama Kosovë, mirë mrama Shqiptar, ku do që të jeni e nga do që të jeni. E, ja ku jemi bashk, jemi shpërndashtu në përsken, po për t'i dhënë kolorit, për t'i dhënë bukuri, sigurisht artistët tanë, ata që janë armata e spektaklit tuaj ODN! Ja ku jemi këtu bashkë në sheshin e fjales e mire, këngës së bukur, këtu në Radio Televizionin 21. Jemi si për çdo javë, vërtet një armatë tërë, që përkujdesemi për argëtimin tuaj në mënyrë që ta kaloni një të shtunë sa më të bukur e një të dielën në mëngjes, të hapni sytë me programin tuaj, me spektaklin tuaj, që sjell gjithçka të bukur, vërtet ngërthën e vete, këngë, humore, bisede, debate, shumë gjëra të bukura. Kaluam një javë shumë të bukur me përplot ngjarje, por një ndër ngjarjet më të bukura që na ndodhi ishte marshi i Lirisë. Liria ka emër. Për mua bile mund ta quaj Lirisë marshi i UÇK-s, sepse të gjithë shqiptarët ishin në shesh për të kërkuar lirinë e çlirimtarëve. Ne vërtet kemi probleme. Ne vërtet jemi në fund të gjitha listave, sepse edhe të fundit edhe jemi çliruar edhe kështu. Ekzistojnë 1 milion arsye pse jemi ashtu, por edhe ekzistojnë edhe 1 milion arsye të tjera se nuk do duhej të ishim kështu, të listuar të fundit. Por që jemi të civilizuar, që jemi djepi civilizimit, që nga Pellazgia, Iliria deri më sot nuk mund ta mohoj askush. Pse e tham këtë? Çdo jurist atje, e prokuror, që synon, me na hedh hi syve, me na bind për diçka që nuk qëndron, dhe çlirimtarve, gjithsesi një populli që synon lirinë e tij, të tentosh me i syr gjynos në për burgje, duke i anatemuar sikur kemi bërë krime, por ne s'kemi sulmuar askënd. Të tjerë kanë ardhur me na sulmu neve. Andaj, sido që tjetë, drejtësia do duhet të kishte emër. Liria ka emër. U qëtë, përjetësit. Do të kemi edhe momente tjera që do të merrim me këtë çështje gjatë spektaklit tuaj, por mos harroni, përsëri kemi këngë, humore, shumë gjëra të bukura në spektaklin tuaj. Jemi në këtë skenografi që është tër glamur, që është dorë vendore, që është ai tregimi që synova për civilizimin që e ka ky e ngërthën e vetën në shpirtin e mendje ky popull i lashtë, i lirik. Jemi këtu bashkë
duke falendëruar gjithmonë spektatorit, telespektatorit që na ndjekin në sallë, në armatë të tërë artistësh, por edhe atyre që janë suport i fuqishëm me mbështetja juaj në mirë, sponsorëve tan, që i falenderojmë nga zemra duke filluar nga sponsori ynë general që po ndërton një qytet në qytet bashkë afër qendrës së Prishtinës me standardet më të larta evropiane botërore, lirisht thuaj, është Park Residence realizuar nga Berisha Group Prishtinë. Tani mos si që dini për grimin, ondulimin, pregaditjet, e që ka heqin ata me na pregadit artistët e kështu, për kujdeset shtëpia e madhe e grimit, e ondulimit, e pregaditjes, e... Gjithë këtë e realizon një dorë magjike Agonita Sogojeva, Agonita Hair! E cila gjendet në Prishtinë Kosovë, falenderit shumë Agonita, po gjithës e nëjnë do të falenderoj edhe një zonjë nga Perizoj, e cila po për kujdesit për veshjen time, të cilën mund të gjeni në Instagram, do me thonë online, Dres Drita, por e keni edhe në Facebook, në rrjetet sociale ku të dani, ose edhe për mes meje e gjeni shumë më thjesht dhe më letë. Faleminderit shumë, zonja Drita. Duke folë ti, më shkoj menja. Po, kërë ku të shkoj menja? Jo, më ndërtu edhe bejt e adin. Adin si kur me thonë, kanë me lavdune që më ka vesh, me thonë, o, najme, je lekun me vija, o, ti pe veshe, po e desh mi hria. E, e cim tutje, do të shkojmë me humor, pastaj marketing dhe rikthehemi në skenë. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në sheshin e fjalës së lirë dhe këngës së bukur Odeon. O buja ka pja vjen para jush, rajm. O. Zotrina ime. Çfarë stili! Shqiponia! Shqiponia mos e ngjome kam se. A ngjome ki? Ai të mirë, mos ta zgjoj. Po zgju Shqiponia e dinar vesh pastaj. E dinar vesh. Çfarë stili, çfarë? Na shoftu? Ju na të përgatit me shkundete na. Ndeti? Ndeti, prej që tash i kena shqit këpucat e dimrit. Borate i ngun, prapashtit si ndeti, qysh? Po na si bila ka prapashtit, për asim që i ka qysh si në Shqipnishku e na. A, ndeti, kuket, që ka qeret? Shumë heret është të dhatje? U, nej, ma di që fa krizë është orë. Po? Bia than që tash bëjna që ka bëjna pishesën këpucat e dimrit i kena shqit. A këpucat e dimrit i keni shqit për ndeti? Normal e na e me dhe bom ka si vjet. Po t'ka dhej, ka rrit, ka motat për kredia. Ka bu bi bon ka qëndrë në 5 lëkshe i kërkën. Lërë, sa e lëshën ju? Na pak ma unë se 5 lëkshe. Bëshënë, ka ma ujë ka atje me shku 5 lëkshe më serën e... Unë, do të me vilë dhimri tani, do të me vilë, ndetë së në shkojna. Që ka qërë të du të gjithë shush më shku ndetja? Gjithë shush e i këm të bia, vlo, sa e shkoj ndetit. Kur ditën e fundit të bu më këtë kënja, ti që shtënë, vlo, ka 2 edhe këna mi do, ka 2 euro, ka 2 edhe këna mi rujt, por edhe mi të nashtë. Kërë se mi kanë rujt, se dhe bia ti kam gjithësh edhe burin e gjojnë si vetë. Për shambull, mira dije. Që mira dije? Po, e ka gjithë dhe burin e mërë. Dije, dije, mira dije, e mira nga qëtë. Mira dija burin e mërë, mila e më. Mila e më? Normal, jo se kërte na e mërije. Mila e më zeka, jo. Jo, mila imin dhe botës të në zënë që dhjetë të nëjë. Jo, jo, jo. A di që të në gruja të hanë zëmbën. Po? Nuk është të vërtit. Po qka të hanë? Shkenc të areshtë është vërtit du. Gruja të hanë ymrit. As kjo nuk është të vërtit. A po të më të argumentu? Hajde. A ti që ka thonë femë në emë? Mësë më dollë që shpirë të veç njëherë pahim Facebook. Me ti pastrua të biseda krejt. Në Facebook? Ehe? A ti ka pastrua? I thash, zemër veç më më apru një palum të lakt, edhe e fshi ekranin për mi. Kada ka dole. Tap, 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 tap. E përfuni? Përfuni në em, ka lëzëm ty mësë të ta kontrolu miria Facebooka. Jo, s'ka qa me kontrolu. Ja ka kap. Se ma kanë thy. E ka kanë thy? Ja ka ma kanë haku. Gjënë kanë ha? Ma kanë haku. Ha, qka? Haku! Shtu, Facebooki të kanë mora? Ma kanë thy. Ho, ta pas kanë thy. Ta pas kanë thy, Facebooki të kjetë. Hej, viti tri, më konë që fesh. A doni me ma thy, a du mja u thy, ma thy. Po, se me fjolla mërinë, po ta thej, ma thej, ma thej. Kur të kruhe? Kur të kruhe?
Vallahi li mos nani Meria, mos ke fol me nai kanë far bisedën ai sa. Ja, ja. Srezësht. Ja, ja, ja. Sa ke po shpodolin intelektual. Kishe skena fol na burrat mirë serioz, a pëden. Ku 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 pi dolin biseda. Me nën kon. Si më të kon ka ona? Ja. Ja, be me ty shkru në shtën viber një sakra. Ja, be me ty. Nejme. Kupi jo dolin biseta si rrull në të banjë. Se ke ba prrrr, këtë biseta. Të me najkon. E ke bon. Përdir. Ja, ja, ja. Ndo, po dishtë që një rjetë ka mërë vëgjë. Edhe? Edhe ka shtinë masinë tesha. E ka që në dërshë se tri fugën. Ashtë të tash për la Facebookën. Motra për motrë djegët. Ljura të solidarizume to. Ti ka ko biseta. Tak. Ti ka qitë në tel, në veg, plak, plak, të titirë biseta. O, s'ko me t'i lezua na em. O, ku ku dhe për Arbenin. Jo, jo, a beson që definitivesh femra, femra, është gjinia më e mirë më butë. Kriesa më e bukur, a? A di mbi dhej, jo në mbi dhej. Që, që, që? Mbi dhej. A di që fa kreativiteti, ko? Po? Që femna em një dhe që më tha? Tash, a femna gruja se kejt ne ke përzi? Po, femna dhe gruja njete, në nejmë. A ty njojti ki? Po, të të mi thonë, her femna dhe grushi, me bu mu habit, ne më të me roa. Thumë, në qështoka. Në qështoka, në zemër spontan. Nejmë, e dhe në gjithë. Tha, zemër, am ke trahtu ti me këto që i full në Facebook. Ha. Tash, uj, Ljoqk, unë atu të Facebooku ti trahtu me ty. A di që më tha? Ha. A di që më tha? Sa ke një? Ta. Ty zatë kanë dashnit. Djetë moshkit e sinqerë të nejmë. E hanë e thu se vodë. Jo, në karamel. Me pare ka përbi. Nejmë. Urna. Edhe do të ta me tonë në diska tjetër. Fol. A me të kalëzue? Tregom? Ja, ngo, me ta kalëzue një sen. Ta se unë i ku mbyllë vesht. Jo, qatë mua betë, qatë në zejtë që shkesh aty. Po? Më thiri një shok jemi. Po? Për me më pështu për kësaj teme. Ha. Vlog, a ki një qinare bërqë? Ha. Shoki për shok. Po? Për 5 minuta alla shtakumit e bankomati. E kini bankomatin ku shkojnë? Po, bankomati ku shkojnë. Shkojnë e bankomati. Kojën e kojë shoki. Se që në dodhja, u hungër kartelën bankomatja? Kush me hungër? U në ka këthi për ftyrë, në jemë. Jo! Zilonë, në bërë asistentër, të pikane me kote, me kote. I, të asistentër, që në me. Kaj ti? Kaj aj, kaj bijat? Jo, bijat kesh, u mytin, në jemë qëtë. A kesh, në që ti? Që është pojem në emision, bo manxetët e shpia kam romja, manxetët gjithë. Mështu ka lidhë me ne i rrenë për grunën, ja. Ja, ja. Qa tash? Se na se paguina kështë Big Brother në shpe. E dhe? E nësi ku e zakonisht në shkej në ambulon, të atë. Ha! Dhe ma që jesë një infuzion, atë mujë të rafisht Big Brother për këshëshin. E dhe shtrijes atë! Për shtrijes atë! Ja! Unë me sigurim nuk do të kësha pranuar si kur të dhja që në filim se që pasoja do të kishte kjo gjë për mua. Po si thonë një fjale, ma zoi rota bishtin. I zoti dyqanin që përveç shalqive shiste dhe qeleshe, këto të fundit kryesisht për turistët që atë vit kishë mbushu plajin, e tërhoqi dhe në fund sirtarin dhe unë binda se atje kishte vetë mishe. Nëse dëshironi, merë një qeleshe në vend të kusurit më propozoi, janë shumë higjenike, thithin djerës dhe mbrojnë kryen nga djeli. Ka në një veti tjetër, kur i zotin bytet këtë qëndrojnë si gale gjante mbi ujë, kështu që fatkisia u bie në sy njerëzve që rrinë e bëjnë se hirë nga bregu. Argumenti i fundit mu duk shumë bindës, vërtet mbytesh për vete, po të paktën le për shtypje për të tjerët. Ashtu si qisha me breg banjoje, e rëmbeva shalqinin që peshon të sa 4 Sputnik Amerikan dhe u nisa për në hotel. E, qëfar hoteli ore? Ti këtu je në Odeon? O, na ima bazi! Imri Dev Isaj! Mirë se vjen, mirë se gjej, të një tira. Ka një këngë, mirë se vjen, ere bukur të ka siel këtu. Mirë se erdhe! Mirë se gjeta, e mirë se gjeta të gjithë ju. Po jemi marrë për në hotel unisa, po nuk e di si rash këtu. A, sa emocion. Imri, doktor, Imri Dev Isaj. Zoni e zotri, doktor, Imri Dev Isaj. Mirë se erdhe! Mirë se gjeta. Edhe njerë nga si ullu, ka dhika për juve. Po si e heburi dheut? Po mirë... Far nipi Skënderbeut, a farë? Kastra nipi Skënderbeut. A kastra nipi Skënderbeut? I krishtë. Doktor, mirë se erdhe. Mirë se gjeta në ima bazi. Sa vitet u bënd, doktor? Në Suedi,
30 vjet, kurse këtu kam diplomuar në vitin 1988. 88. Në Suedi sa po i kalova paradokoj, i kalova 30 vjet si mjek atje. 30 vjet si mjek, ha, një përvojë interesante. Po, megjithatë, kur ju anonçova, tash në çën e fillim e thash atë që këtu 40 vjet më parë kemi luajtur bashkë në skenë si student të fakultetit të mjekësisë në Prishtinë. Me shumë ëndra, me shumë dëshira, me shumë dashuri. Sa shpejt ikin vitet, mori? Ikin të shkretat, ikin. Ikin? E si ndalojmë dot? Nuk i ndalojmë, kemi disa trikse tjera ne. Si doktor, neuropsikiatër, psikoanalist, me nam, me zë, me gjithë këtë përvoj, që ka me bon? Si me ndalua, si me zgjerua, si me bon më të bukur të jetë? Për ta bërë historinë, gjithë këtë histori të madhe më të shkurtër, do kisha thënë vetëm dy fjalë. Të lexojmë më shumë poezi, të shkruajmë poezi edhe vetë, të këndojmë dhe të vallëzojmë. Këto janë dy kapitinat kryesore. Edhe për shëndetin mendor edhe shpirtëror. Ato janë për të gjitha, për të gjitha. A këto i thot profesionisti? Sigurisht. Sa e bukur kjo. Edhe një për të mirë se erdhe, sepse është emocioni veçantë, ta kesh, një mik, ama një njeri të profesionalizuar, të formësuar, të realizuar në botën përëndimore, në Suedi, kjo është e jashtëzakonshme dhe e bukur. Po po ja nisim që për i rinis. Rinia jote sinonimizohet ama shumë Strugën, ama Prishtinën? Sigurisht, rënja është para kërcyllit. A rënja? Rënja është në Strugë. Edhe kërcylli, lulja, është në Prishtinë. Këtu çelën lulet me të madh. Këtu lulzoi. Edhe jeta jote. Ishte një ëndër që u realizua atëherë. Sigurisht. Ardhja në Prishtinë në studime për mjekësi ishte një ëndër, po kishte një kronologji deri te kjo, ha. Po, shkolla fillore, po, sigurisht. Gjimnazi, po. Ishte një kohë e veçantë se në atë kohë çmohej shumë shkolla, nuk ishte kjo koha, si thua, kaotike e këti zhvillimi, e këti globalizimi që i ka prekur të gjithë. Edhe ishim paksa idealist në atë kohë. Edhe, si thua, identifikoheshim, në një kohë identifikoheshin me mësuesin, edhe të gjithë deshin të jenë mësues. Pastaj deshin ose të jenë të bëjnë inxhinier ose të bëjnë mjek. Unë në fakt, si që më thatë edhe juve edhe kolegit e gjeneratës time më vonë, thanë se që në fillim thanë e ke gabu profesionin. Se profesioni im ishte arti, letërsia, teatri, por poezia. Por ishte nëzënë si shkelqyër. Në atë po, nëzënë si të shkelqyër, sikur edhe kanë pretendu me izonë gatit gjitha. Edhe poezinë, edhe letërsinë, edhe artin, edhe fizikën, edhe kimin, edhe gjithsesi të bëheshe doktor, sepse ishte një farloj garancije, shëndetit e jetës, edhe emrit e atë gjithë donin të bëheshin mësus, pasaj gjithë donin të bëheshin mjek në radhë dytë. Me gjithë atë, edhe kjo, se ju vini prej Strugës, prej fshatit Zagraçana, a që në opinioni ynë, në ndëgjusi ynë, spektatori ynë, le ta kuptoj, normalisht një djalosh i ri, ambicioz, me shumë dëshira, por dhe deri në atë moment i realizuar, me gjitha pesa, i shkëlqyer, i dashur, me synimet më, po, kështu, kur me ndoje të bëshe doktor? Doje të bëshe doktor me u këthy në Strugë, fillimisht, se më pas me ndove të mbetesh në Prishtinë, apo ja li e jetës me rrjedh këto? Tash jam më i vetëdijshëm për këtë, se ja e lija fatin të vendos, tash jam më i vetëdijshëm kur e shoh, si thua, në pasqyr. Në atë kohë, megjithatë isha pak për atë se në qoftë se nuk bëhet mjekësia, atëherë do të orientohem në fakultetin filozofik, në gjuhë dhe letërsi. A e kishe këtë? E kisha si variantë. Edhe më thoshin bile si është e mundur, se njëra është gati, si thua shkrejt. Mirë po, unë aty ku jam sot, ku kam arritur, është një integrim i të dyave. Edhe kështu që unë tash e ndjej se e kam realizuar edhe atë ëndrën paralele. Po, sepse fati vendosi, unë isha në, po ta them pak një histori të shkurtër këtë punën e, kur e kryeva unë gjimnazin, e mbarova në Strugë? E mbarova në Strugë dhe nuk kisha provime, se ishte një kohë kur kishin, atë nëzënësit e shkëllqyëshëm, nuk kishin provime plotësuese,
për ta marrë diplomën. Unë e kisha atë të siguruar edhe duheshte të punoj verës për në studime. Edhe kur për punonja, isha në teto punonja me punëtor me ndërtimtari, edhe më thanë ata ti do të na lësh ne, do më thënë të shkosh në Prishtinë, se e kisha të saktuar datën nga Tetova të vi të bëj provim pranues. Edhe përsëri u ktheva në Tetovë të punoj. Pastaj kur u çfarë punoje në Tetovë? Pastaj ndërtimtari? Ndërtimtari, unë nuk isha ustaj, kuptohet, unë isha hamalli. Hamalli. Edhe kur e bëra provimin pranues, por rezultati duhet të vinte pas 2 javësh. Edhe unë shkova përsëri punova, edhe u ktheva. Ishte një ditë nxehtë. Fundi korriku duhet këtë qënë, basi që ishte në fillim. Gjusma korriku, dikun, gjusma ishte, ashtu. Basi që në dikut në fillim, në 8 qershor, apo në qershor diku ishte. Provimi pranues bëhej. Provimi pranues. Kështu që, kur shkova unë, edhe mu duka jo plot me njerës të ato balet e mureve ku ishin listat, edhe unë po jam lodhur aty, ndoshta afër një orë, më shumë, 45 minuta me siguri, listat me i gjetë edhe më mbulun djersët përse njerës kishte shumë që shtyeshin, edhe u isha pak emocionum edhe më thot njëri, çka e thot se gjete, jo thash se gjeta emrin aty, po punë e fatit, po tha ti jeshi lumtur që nuk e gjete emrin aty, se aty janë ata që nuk kanë kaluar. Po ku janë ata që kanë kaluar? Ja tha atje, vetëm një listë e vogël. Edhe kishe kaluar. Kishte fati. Ai ai. Ta kini pa, në Prishtinën, që me gjitha të kisha andru, të gjithë andronin në Prishtinën atër, a? Po. Ishte qendra e botës shqiptare ishte. Si do më presin shokët, profesorët, banimit, të gjitha këto ishin në kështë një lojë, ndjenje, një lojë. Sigurisht. Jeta e studentit në Prishtinë, aktivitetet, puna, të kujton? Po si, nëse... Të bënd të këthej, është në... Unë e ti kemi qenë bashkë në aktivitetet e grupit e Shoqërisë Kulturë Artistike Dr. Ali Sokoli. Edhe në kuadrë të asa shoqërie, ti na lejove që të bëjmë pjesë edhe ne, grupi Sindromi, ashtu që ushim ne të mjekësisë, që bënjim, ishim një ansambli vogël me kitarë, me musikë, që improvizonim gjara. Në atë, në kuadrë të atyre aktiviteteve, unë faktikisht e përshkrova jetën studenteske. Në dy kuplete, parodi apo musical, si thonë sot këta të rindë. Njëra që është këngë shkencë dashuri, dhe dyta që e bëm me të filozofikut, që është të gëzojmë se erdhë pranvera. Kështu që jetën studenteske e kam përshkruar si diçka fantastike në atë kohë, përkundër gjendjes rëndë të okupimit edhe përvjetore të demonstratave. Kishim ëndra, se ne mendonim që jemi në ata që do të rregullojmë botën. Do të bëjmë edhe Kosovën Republikë, do të bashkojmë edhe më Shqipërinë, më atë Shqipëri që atë shumë e donim si që duam edhe sot, edhe që ti bilem me atë akcentin tëndë të skërije, si kur nasilje një copë Shqipëri, edhe në realitet, nasilje një copë Shqipëri, se na vijen nga struga, të cilën ne gjithmonë mendonim të tilë, pjesë Shqipërisë mëmë, edhe pastaj në krejta tua aktivitetet, paracitjet tua, thjesht kishte copëza nga ajo që ne e dëshironim, edhe u bënë personazha, e kujtonë sigurisht? Më kujtohet, edhe ja të regova atyre djembe, ja të regova kur flisim parës, ja të regova edhe fotografinë e majt, 28 majt 1983. 84. 84? 84. Kur dollëm në skenë, edhe ne, unë me ata djemte me kitara, edhe para se të dalim, ti na the, nëse doni, mirë një pak për kësaj shishës me dy faqe që quhet faqore, për asaj që ishte konjaki fort, edhe unë thashtë, të lutem, jo, nuk ka nevojë, mua, kur do ty në skenë, u mua njerë do t'i bëjt të gjithë si janë kokë lakra, si kur janë lakra e jo njerës. Edhe kur yra, aty për atyre zbulova një, e gjeta një zgjidhje për zhurmën që bëhet në salë, se kur del të interpretosh diçka, besoj edhe për këngëtarët blenë njëjta, ti do që të ken vëmendje njerëzi që të shikojnë, të dëgjojnë, edhe të Duar Trokasin kuptohet. Pastaj, unë kur e pash që se ngushtë ishte amfiteatri, ne ishim
shumë aty që këshin ardhur, atëherë unë veç prisnja derisa edhe zhurma e fundit të fiket, përshpëritja e fundit, edhe kur ndalëshin të gjithë, atëherë filloja unë, edhe kështu më përshpërhi. Të kujtohet ajo pjesa e Çamil Buxhelit, që e solë edhe për neve ishte befasia më bukur, më e këndshme, edhe ju thamë, po, kjo shkon në program, pa tjetër. Faleminderit që e përmende, se duhet është drejta e autorit, Çamil Buxhelit, që nuk e di më është gjallë, me një dërim të thellë për krijimtarinë e tij, ka bërë një tregim të bukur, humoristik, edhe që unë e bëra monolog në atë kohë. Kjo ishte diçka që më erdhi mua indirekt përmes motrës që ishte në shkollë të lartë pedagogjike në Prishtinë, edhe erdhi në shtëpi me Jeta e Re, me ato revistat e asaj kohë, edhe unë e gjeta atë pjesë të Çamil Buxhelit. Një ndodhi në plazh. Ishte pikërisht ajo në fillim. Ajo që e fillova, po. Dhe sepse ti e di që gjithë gjenerata jote, gjithë ata doktorë që janë gjithandej, të mbajnë mendet, të duan, edhe sigurisht i dorë trafasin kësaj gjëje, për e kujtojnë barë. Unë besoj që ti e këtë fjallën edhe për mësuesin rezervë. Mësuesin rezervë, unë është diçka që kur nuk e kam shkruar, po e kam mbajt në mend duke dëgjuar edhe jo nga televizionin, unë nuk patë rast, por ishte një 3-4 vjetë para meje, një bashkëvendasimi, një gjimnazist shumë entuziast edhe student në atë kohë, Bexhet Hasani, i cili është profesor i folklorit, merret me kërkime etnologjike. Duke e përmendur ai kur dilim Livadeve, edhe unë prej tij e mësova, ashtu si mësova omalet e Shqipërisë kur isha më i vogël, prej tij e mësova edhe këtë mësuesi rezervë. Dhe me thënë, unë e imitonja këta dhe nuk e di autorin se cili e ka shkruar. E kujton për pak, si ishte ajo, drejtori shkollës? Për para klasa dhe në zënësit. Drejtori shkollës, pas ju odhin sysalës, ku mërnin frym 36 vetë, bërin darjen takfak. Për që di, emrim nuk përmend fare. Po unë ku jam emëruar, shoku drejtori, një emëruar rezervë. Urdro, rezervë, më kisha dëgjuar se në futbol në baj disa lojtar rezervë. Pa, se mësu se rezervë? Dhe në vetur në baj një gomë rezervë. Por e fundi të arsimtarë në baj një fond rezervë që ta ndajnë pasaj së bashku. Po që të kishte mësu e së rezervë, nuk më kështë e bajtur me ndja asë njerë. Po, me se dhe të merrem, shoku drejtori. Je i lirë, shoku Lamçe, ku të duash mund të shkosh. Po në hanë mund të shkoj, edhe në mars po deshe. Vetëm nesër në mëngjes të gjindesh këtu. Të jesh këtu. Të nesër në mëngjes shkova në drejtori. E pyeta drejtorin. Çdo të bëj sot? Tani për tani, tunde zinxhirin. Tani për tani, tunde zinxhirin. Më tutje, shkovi me bëjmë. Këtu që mua më deshe gjenjë zinxhir dhe ta tunja. E tunde? E, të nga që të në tërë. Pas dhjetë vitës, ke diplomë. Shkoj e jo, shkoj vapa me gushtin. Shkoj e ko, po, kur e kujtojmë, po edhe nëse shenojmë, shkruajmë kështu. Shkruaj e poezi atërë? Unë kam shkruar poezi që si fëmi. A që si fëmi? Mirë, po, kjo puna e fatit, që ma bëri pak me pa drejt, që u pranova në fakultetin e mjekësis, ajo e bëri që të shkruaj më rralë se ti e di sa të zonishim. Absolutisht. Edhe karjera në dhe të huaj, karjera në dhe të huaj, po, gjua në dhe të huaj, gjithë përshtatja në dhe të huaj, i ka edhe pasojat e veta. Ne do flasim për poezin, po desha të prek këtë të mërgimit. Do të kalujem të këmërgimi. Më intereson, tash diplomove në Fakultet Mjekësis, ke diplomu rekord, studenti shkëllqyrë, të gjitha këto. U mërzite që undave me Prishtinën, apo përshkoje me shumë ndra me dëshira në strug, aty ku e kishe rënjen me bënë kontributin? Unë e zgjata me qëllim, se e dinja që nuk ka këthim prapa. Unë desha ta zgjasa dhe zgjata faktikisht, se nga 82-shi gjerë në 86-shin ishim ne në atë 87-ën ishim absolvent. Unë e kreva në 13 maj të vitit... E zgjata dhe një vit e gjysë, e? E zgjata... Kur këtheve, punove fare si doktorat jene? Nja gjysë më vjeti, punova në Strugë, është një
pak në prato ambulantat e atyshme edhe në qendrë nefrologjike, ku vinin edhe klientë nga Kosova, bile ishin ndërta edhe poetë, më kujtohen. Do më thënë isha brenda gjysë më vjeti, mora një farë vërtetimi sa mos jem kretë me duar në gjepa, edhe kur shkova atje isha kretë si fillestar. E kisha humbur kretë besimin vetë vete, a kam studiuar mjekësi, apo nuk kam studiuar? Mirë, vetë e paralajmërove, po pytje në radhe se kam migrove në Suedi. Po. Një dhëmbje, një plagë që e kishim diskutuar bashkë, shumë, kishim trajtuar në për këngë, në për poezie, në për ato mbrëmjet e Prishtinës në salën e Fakultetit Filologjike, në Fakultetin e Mjekësis, pa fonde me gjitha ta spektatorë, me nga 3.000 veta në salën sportive, kështu, dhe tash po migroje vetë. Kush ishte shkaku? A ka në i faj pozitiv, apo fati i shqiptarve? Fati gjithmonë, normalisht ne bëjmë analiza tona edhe i marrim vendimet tona, por asnjëherë nuk mund ta parashikojmë ardhmërinë. Megjithatë në rastin tim unë nuk i ka si thuash se domosdo duhet të iknja se isha një i përndjekur politik apo diçka ngjashme. Unë shkova në Suedi se e dashura ime ishte suedeze, edhe me të u fejova. Ku dashurove, në Struga? Në Strug. Sigurisht në Suedi dire atëherës. Goxha ishte ndër e largët... Suedezen me prejardhe nga Struga. Me prejardhe nga Struga. Që ti e njemi ta ku. Absolutisht dhe... Do më thëmë ty të dërgoj dashuria ndaj. Sigurisht. Tash, e pa një rrugë, një mundësi më shumë, një tunel me më shumë ndriqim, mundësie, prosperiteti në botën e mjekësisë, hoqe shumë me nostrifiku diplomen me... Po, ishte një udhë gjatë. Ishte, ka një kronologi, sigurisht dhe rëgjima. Ka, edhe në fillim ishin ato ndjenjat, ka, procesi i përshtatjes në dhe të huaj, i ka ato fazat e veta. Edhe në fillim ishte një ndjenjë se e bëra këtë, se këtë duhet ta bëja, është domosdoshme ta shpëtash. Ishte profesioni, pa tjetër. Mirë, po e kishe një parandjenjë që do të më mungoj shumë shoqëria, do të më mungojnë ato kontakte që i kam pasi, kontakti me kulturën, kontakti me të gjitha që i ka vendit. Mirë, po nuk e që bënë. Më kujtohet një vargi një bashkëvendasi tjetër, një poet tjetër Strugan, Ibrahim Abedini, i cili e bërë një poezi për mërgimin atër që mua më kam betu në mendje. Dhe ajo poezi është prafërsisht kështu. Letër qëndrimin e more, gëzohu o njeri dhe ngridoli për lojën e fatit që nuk dihet fundi. A, se e bukur, e? E bukur. Për shkrim të mamë, pra. A, si që si do dhe vërtet. Struga, në gjitha ta po e shkrimtarë, kriusë, Agim Vinca. Rahmituda. Rahmituda, Nuhi Vinca. Gjat Mustafa. Shumë. Medali Hoxha. Janë që mosin më zëti përmend se do të sarojnë dhe një edhe do të... Se dikur mbetet jashtë saj. Po, ja e arrojnë vetë vetën. E bukur kjo. E harrova vetë vetën, s'te kemi harruar ne. Tashi, në realitet, u realizove, punove në klinika, deri sa nostrifikove, dhe sot punon i pavarë. Po, unë, masje, i plotësova të gjitha kushtet, që në disa vite me radhë, që nënkuptonin gjuën në nivel akademik, që nënkuptonin kryerjen e provimeve kryesore klinike teorike dhe ato praktike, pastaj duheshte edhe, jo vetëm provimi praktik, po edhe puna praktike, ishte njëra një shërbim provë, pastaj ishte stazhi, që i thoni ju këtu, ishte një farë, një afër, dy vjetë bëra, dy vjetë, dy muaj, edhe pas asaj, desha të punoj në mjekësitë përgjithshme, sepse isha, gjithmonë e kam pasur psikologjin, psikosomatikën, më ka fletë në zemë, edhe mirë po thash se mjekësia familjare është vendi, është ajo arenë, ku
kemi larmi, kemi atë florën e gjertë të gjitha diagnozave, një 10.000 sa janë ato. Absolutisht. Prafërsisht një 10.000. Takimi par, barriere e par. Barriere e par, mirë po nuk më pranuan, kështu që atëre fati më orientoj në psikiatri. Edhe unë... E kisha dhe dëshirë të më hershme? Psikiatrin e kisha dëshirë të më hershme. Edhe si e kreva psikiatrin, punova një kohë si specialisti psikiatris, edhe u yra në mjekësin familjare, sepse ishte nevoja shumë e madhe për mua, se kisha njohuri, dhe më thënë, psikosomatike, që janë problemet më të mëdha të shëndetin dhe mendor, janë në mjekësin familjare. Kështu që me që hyra aty, më thanë atë kolegët, po merre edhe këtë specializim, edhe me një udhë e bëra edhe atë formalisht. Po pastaj, pas një viti, u mora pak me kërkime shkencore, edhe pas kërkimeve shkencore, mu dha mundësia të punoj privatisht. I pavarur. Para 12 vitesh, dhe më thanë, i kalova 11 vjet që punoj privatisht. E quni edhe ju poliklinik apo ordinancë të e? Ajo është si ordinancë, sepse po tjetë poliklinik, unë duhet kem edhe të tjera ty. Edhe të tjera ty. Unë nuk kam, edhe pse do të punoj me grupe, se unë punoj me individë, edhe me qifte, edhe me familje. Dhe më thanë që unë punoj shumë me familjet. Me shqiptarët tjerë, në doktorë që janë të... Edhe të kësaj lamije, po dhe të lamijve tjera, sepse gjenerata ju e edhe imja, godja jemi të shpërdarë në përbudh. Mrekullia është edhe bile dhe krenari është se janë godja prominent me doktorë të fuqishëm, si puna ju e. Mbanë kontakte? Po, kemi kontakte, bile një vit unë e mora iniciativën që t'i vizitoj kolegët e Zvicrës. Edhe disa prej tyre i takova, i shkova edhe në ordinancat e tyre, bile shkova edhe në zyrën e një kolegu ton nga Kosova që është në mjekësi familjare. Edhe me këto desha të di pak, mirë po është kohë shkurtër, bisede e përgjithshme, nuk mund të njihesh me profilin e njëri tjetrit. Kështu që kur fole për gjithë, edhe pse ne jemi të një specializimi, ne kemi profile pak të ndryshme, se psikiatria nuk i ka pik për pik të gjitha kriteret një loj për të gjithë, po është pak edhe personaliteti i mjekut, i psikiatrit, i psikoterapeut, që ndikon në mënyrën e punës të ditë. Ashtu si që është individue në vete, është edhe shqasin dhe... Dikush mund të thotë, po, dhe më thënë, atëre punokeni si tuk teket juve, nuk është bashashtu, mirë sepse ne kemi kryer ato kushtet e veçanta të psikoterapisë. Por, duat të them se me kolegët kudo që janë në botë, mund të jemi shumë të ngjashëm, por mund të jemi edhe të ndryshëm. Edhe shumë të ndryshëm. Tani ishe ndoshta ndër të paret shqiptar mjekë. Si ja kalove me shqiptarët, u ingranove kështu në jetën kulturore, në kontaktet me ata, flasë në Göteborg, ati ku keni jetuar dhe i një realizuar të aman profesionalisht? Sigurisht njeriu jeton në atë rreth ku jeton, edhe jepe merë me njerëzit që i ka për rreth. Njerëzit në mërgim janë, si thuash, si në një fshatë, si në një lagje, janë me profesionet të ndryshme, me personalitetet të ndryshme, kështu që unë jam përshtatur të gjitha niveleve edhe kam mësuar shumë për jetën nga të gjitha niveleve. Dhe më thënë, kam rënë në nivelin, më së themë se unë kam qenë dikun lartë, por me gjitha të nga njerë kam pas shoqëri të cilët kanë pas interes kryesor vetë në futbolin. Për shumë, kërse unë e kam tenisin pak më tepër në interesin. Mirë po unë jam përshtatur atyre, poezi për ta ishte si kur si një shaka. Po në jetën kulturore kështu, nështë ta ka pak edhe politike, je ingranu të shqiptarve? Kemi marë pjesë, unë bile ka marë pjesë në një projekt kulturor, ku kemi punuar me fëmijit edhe me të rritë. Edhe kemi angazhuar personat të cilët kanë mund të japin dimes në tyre, në bashkëpunim me arsimtarët edhe me dhe prindet. A ke mujtë me ndiku në organizimin e komunitetit shqiptar si komunitet, absolutisht me dijen, me përvojen të ndë, me qasjen, me kontaktet, me mundësit? Po, unë mendoj se kam bërë sa kam mundur,
Pastaj me një lule nuk cel nuk vjen behari, si thon. Nuk vjen behari. Cel pranvera. Nuk cel pranvera dhe un kam qenë edhe te prizon. Un nuk jam në atë kuptim idealist. Un nuk jam idealist, jam mjaft realist se ti mund të jesh, mund të kesh dëshirën e flakt, por në qoftë se kushtet nuk janë, kjo nuk do të thotë që un jam fatalist, por do të thotë që jam realist. Kur nuk jam pjekur kushtet, duhet të presim kur të piqen kushtet. Në... Po ndikimi megjithatë nga pak, vazhdimisht është... Ka qenë. Gjatë tërë kësaj periudhe, ke shkruar dhe poezi, sigurisht. Dhe... Po, më po. Sikur shohni me dyshje gjatë ta njetës të ndën mes... Poezia është këngë. Po. Kënga është poezi. Po. Po, këndoje me vete, këndoje në shtëpi, këndoje dikun... që me shfry atë kompleksin e asaj se s'jam këngëtar si Naimi. Ah, sigurisht. E gjithë mund atë ngjëre kam pasur. Por shumë ke kënduar apo ke shkruar poezi? Unë do të kisha thënë një diçka tjetër. Unë do të thonë që e bëra sa ka më shumë kam ditë dëshirën për këngë. Po, më shumë kam kënduar që kur na ngjitë ti. Se me si thon, bëhesh me atë që rri. Bëhesh ashtu si ai. Kështu që unë bëra sa si ti e mora atë energjinë rinore që e kishe ti në atë kohë për këngën. Edhe gjithë ato ndjenja të regjistruara nga kënga jonë e bukur, më ishin stresuar gjatë viteve, edhe pastaj i doli kapaku. Kështu që unë vazhdimisht këndoj, edhe kam kënduar shumë vite, dhe më thënë edhe kur jam i mërzitur, edhe kur ecë në pyll, apo kur në gjitëm kodrës nga puna gjertë e garaja ku kam dhe turën, unë këndoj edhe me këngë më lindin idet për të shkruar poezi. E bukur e thënë kjo. Edhe tregimi mirë për ata që pretendojnë me shkru poezi. Me këngë më lindin idet për të shkruar poezi. Atëherë, Imri Demishaj. Tani më pëlqeu shumë kur të anonqova, Imri Dem Isaj. Isaj, po. Kur themi Isaj, në asocion gjithmonë, Isa Boletini është ajo figura për të cilën. Por, te këngët, cilat këngë i fishklen më shumë? Ato toske, apo këngë shqiptare në përgjithësi? Të them të drejtën, pa u përgjigjur kështu si politikanët, pa diplomaci, unë mua e ka ndjejtë njëjtën zjarë, si për këngën e jugut, si për këngën shkodrane, si për këngën me qiteli e sharki të Kosovës, edhe me këngën e në Zhmije Pagarushës e të këngëtarve të tjerë. Dhe, kur thash cilat këngë i këndon e i fishklenset, kujtohet që jashtoje si në gjyë të bukur këngës cilës do këngë, po për shambull, mbaj mend që e këndoje edhe në për koridore, po e bëm edhe pastaj gati si parodi, oja të shkojmë në Prishtinë me qikat të mira të rime, nga të parët, Biljem, që më pas është kënduar. Të mësojmë anatominë, të flasim për dashurinë. E po, pastaj vinte anatomia pas dashurisë, mire ke. Kjo ishte pjesë, ishte improvizimi, përshtatja e këngëve të asaj kohe, me në atë musical që e bënim, për të cilën unë e shkrova skenarin, edhe e këndonim së bashku me grupin Sindromi. Kjo ishte pjesë e ati programi. E kam e talon akordin ti të zjedhisht, se mos po filloju në më lartë, apo më... A kanuja to burime, ti moj bustranda filia ime. A kanuja to burime, ti moj buskara e filia ime, ti moj buskara filia ime, o aman aman amane, o përbeline, për kokën të dhe aman amane. Por në parodi e bëje, e bëje po Ramazan prishë, për kofshën, masiftari shkon kjo. Në prishët masiftari. E për kofshën të ndë, aman, aman. Masif, merëm i ves. As për të ndën, as për timen, ishte një kofsh tjetër, që pretendonim si trija. Okej. Kur i gjithën të, i këndon me vete, ke nostalgji? Kam shumë nostalgji, edhe kënga përmetare, më pëlqen shumë, edhe na erdhen
na kanë ardhur në Suedi në 24 shkurt edhe vërtet nuk i vetëm e to mirën, por një ansambli saziso. Edhe këngët e tyre të bukura. U knaqe me ato? U knaqe, edhe i bëra disa këngë unë atyre, po që nuk janë në këtë libër, sepse i libri veç ishte dorëzuar për botim. Në atë ku? Se do t'i fusi, a? Tash, do t'i fusi në libër, se janë në Facebook, në faqen time. E bukura është që në këtë 20 vjetur, që po takohemi bashkë, për fatin e mirë të spektaklit të Odeon, edhe timin që t'kam mikë, edhe që... Po që në realitet ti e vlerë e shqiptarve dhe më falë që të thëmë kështu, po kështë e vërteta dhe si vlerë që je na bën shumë dherë dhe neve këtu. Më duke në fjallë që shumë të më dhamë, duke në nuk dhja më t'imbush. Po edhe fakti që të kemi doktor të realizuar të... E i cili sonte vjen këtu sot, kur po shkon në emisioni, ju veç keni promovuar librin tuaj me poezi, 55 poezi, Jam Strugan. Po. Pse jam Strugan? Deshe ta evidentosht ta mam? Po. Një, ashtu më erdi, titulli erdi pas poezis Jam Strugan. Është himni i këti libri, është një poezi që më ka pëlqyer, më gjithmo më pëlqente, sepse aty janë ndërthurur të gjitha ndjenjat e mija, është letër njoftimi im. Po, është e para. Me atë fillon libri. Mos më pyet, se kush jam? Mos më pyet, se nga vi? Po. Maestro. Faleminderit. Vendi im më la një nam, vezullim ujrash në sy. Më rëmben rreda drinore, arti madh i shpirti tim. Simfonia pranverore e liqenit plot shkëlqim. Jam Strugan, jam shtektar si drini, pres të vini të më njini. Jam Strugan, jam shqiptar si drini, pres të vini të më njini. E bukur shumë. E kaloj lumin me not, zhytem thell të ura e tret, hien tënde se zëdot, janë një tjetër del më pret, dhe kujtoj rinin e hershme, mandolinën dhe kitarën, valëzimet e hareshme për qafimet me të parën, jam Strugan, jam shtektar si drini, pres të vini të më njihni. Të më njihni! E sa bukur që të njohem, kjo është botimi dytë. Po. Ke dy përmbledhje me poezia. Po, botimi parë mban titullin Nervi i jetës, dhe është ishte në kohën e karierës, në valën e karierës time, që mirë po gjendja në Kosovë, pasta edhe lufta, dhe më thënë, kjo ishte qitha të vitet më të vështira, më bënë që të bëj një liber, a i liber u bënë, si të thua është një gjishe piqë, kurse kjo liber është më i organizuar. Më i organizuar. Edhe me gjitha të, unë erdha me ngut, si që di, edhe nuk munda të marë se e kam një eksemplar të vetëm. Unë nuk krenoresha shumë me atë liber. Mi po fillova, kure e shfletova këto ditë, fillova gjeta diçka aty. Por fatke cishë nuk mund të ledzojnë nga i liber se nuk e kam e vete. Për ndyshe, do të kujtonim vitet më të vështirat të Kosovës. Të Kosovës. Që sigurisht e ndjeje thellë, rëndë. Vitet që me gjitha të kombinohet edhe mërgimi, deshe, me juve ishte një mërgim tjetër, nuk ishte kështu krejt i rëndë, si që kemi përjetuar vitet të tëra, pa u këthyrë në vendlindje, kështu, po ishte mërgim. Me gjitha të shkëputesh, sepse ne gjetëm sofrën, unë e gjitha sofrën shtruar, se kishte njerës që duhet të prisin në përkampe të refugjatëve. Sigurisht, e vështërsi. Prishtinën, pas taj mos e harro, e kam Prishtinën një vjerë, që dhe me thënë, mali për Prishtinën. Mali për Prishtinën. Isha një dit në kuzhin, ishte rada ime në kuzhin, edhe nuk e di si, nuk e di qëfar më erdi, edhe gjatë punës ime në kuzhin, zakonisht me lajërin e enëve, unë e shkrova vjerësën Prishtina. Më shkoj, më erdi në mendë, Gërmija, më erdhin në mendë Aktashi, më erdhin në mendë fakulteti. E tash, në përmbajtje, mund të gjesh Prishtina, edhe mund të lexosh vetë nëse do, kisha dashë që ti të lexosh. Prishtina, e u Prishtin,
sa me e larguar. Me qindra e qindra kilometra. Dhe ja, gjerë sot nuk jam kujtuar. Ti ndaj me ty kujtimet e vjetra. I sjell ndërmend kodrat e tua, aktashin dhe gërmin të mali. Shëtitorën qash shumë e dua, fakultetin atje poshtë të spitali. I kujtoj ditët e marsit e të prillit, gjithë për vjetorët e të vjeta. Kur djaleria i vuri flakën fitilit dhe unë grit lartë mbi bajoneta. Eh, Prishtin, sa jam përmaluar, jam shumë largë, nuk të shoh, që kur ika shumë ke ndryshuar, e sharëm në më të ri nuk ta njoh. Po ti njoh vajzat e ti njoh djenë, që për ty falen, falen, përgjerohen, o kryeqytet i yni shtrejt, për ty edhe yjet zbukurohen. Gati mi qitë e lotët, duke në duar vetë, a? Sigurisht. Prishtina jote. Po, Prishtina jonë. E asaj kohë. Absolutisht e asaj kohë. Poezia qenë ka në pjesë e pandare jetës të në vazhdojnë të shkryash? Edhe të këndosh e të shkryash? Unë... Saj që shkryan poezi, këndon? Unë shkryaj mësë shumëti që kur patëm ritakimin e parë me gjenatën e gjimnazit, pra disa vitesh, edhe pas ritakimit me gjenatën e fakultetit mjekësis në djetor. Tash është hapur porta edhe nuk mbyllet. Tash shkruaj me të madhe. Do më thanë, janë dëshirat realizuara, po synim për të vazhdur me shkru me shumë ma me vrullë. Po, ku të shkoj poezia? Unë vetëm duhet të ndjekë. Ku të shkoj poezia? Nuk vendos. Sa e bukur! A mundet poezia ta shëroj shpirtin, mendjen e njeriut? Poezia, kjo, falemdejt për pyetjen. Kjo është pyetja më e rëndësishme për të cilën shikuesit dhe gjuesit duhet të meditojnë me seriozitet të madhë. Ne lëvizim, ne na japin këshilla që të lëvizim ca më tepër se jeta është bërë pak te për komode, edhe ajo është nuk është që duhet të kujdesim për trupin tonë, dieta, vrapimi, njërën të stërvitjet, njërën tjetër. Mirë po, shpirtin e harrojmë. Ne me normalisht, ne kemi, i kemi të shtynë shpirti që të takohesh me njëri, ajo është nevoj e shpirtit. Të ndjesh harmoninë familjare, ajo është nevoj e shpirtit. Të takosh një shok, të bësh gjëra që i do shpirti. Mirë po, shpirti gëzohet, i gëzohet të paktës, por do më shumë. Edhe që të knaqet shpirti më mirë, duhet këngë, duhet poezi. Poezia dhe kënga shkojnë kras njëra tjetërës. Vallëzimi dhe të shkruarit poezi, po ashtu janë, si tu ashtë dorë për dore. Këto katër, këto dy tema, si tu ashtë dyshe, janë shumë të rëndësishme. Sidomos prinin, unë nuk duat të vë këtu një pik kufiri se cilët mund të shkruajmë poezi, unë duat të theksoj se ne duat të shkruajmë poezi, të ledzojmë poezi normalisht, sepse ashtu rriten mundësit për të shkruar vetë. Mirë po, ka shumë gjëra që i mbajmë kultivuar. Kultivuar është për të shkruar, nëse lexon poezi më shumë, e më bukur, e më shtru më mirë. Më shtru më mirë. Edhe çdo njeri ka një histori. Kështu që këshilla ime është që të gjithë njerëzit të shkruen, kurse të rinjve, do t'i kisha thënë, sidomos ata duhet të orientojnë mësë shumë ti në këtë drejtim, edhe sidomos beqarët, në qofë se e kanë poezin me vete, ata mundet të kenë më shumë suksese në ato takimet e veta. Në është ta për kohën tonë, shë ditë shfarë ju pëlqetani. Po. Në atë kohë ju recitonim poezi, ju thunim ode, me ndonim kjo këndonim këtë dritarët. Serenata. E serenata, e kështu gjëra të bukura. Familia jote përbëhet prej? Familia ime, unë bashortja dhe dy fëmi. Fëmi, themi, një djalë që është inxinjer, dhe vajza është mjeke,
një ke urgjencës. Të vajzë ashtë i rrugës babajt, ha? Fati e soli aty, nuk e kishtë ndërmend, po fati e vendosi. Dhe sigurisht harmonizoheni në tregime kur ju kërkohet se babi, po si e ke bërte, po si... Po. Ju banë përshtypje kjo gjë? Po, nuk kanë pas aqë shumë interesim edhe kureshtje, se nuk e kanë, erdi pa pritur, bile kur më pyet i vajza, kur ishte në vitin e 2 gjimnaz, kur ndajen degët, edhe ishim në një udhtim në Francë për mësimin e frëngjishtes, unë bile shkova në kurs të anglishtes, kurse ajo në të frëngjishtes. Edhe ishim në një anije në atë liqenin Laman të Lozana, edhe më tha të pyes një gjë, se në kanë thënë ata arsimtarët e gjimnazit që të vendosim cilin drejtim të marrë. Edhe unë i thash, unë kam një vajzë, dhe shvetëm ty, edhe nuk isha dashur që ti futesh asaj udhës e vështirë të drejtimit të shkencave matematiko-natyrore. Ma mirë me ratë shoqërore, ti e ke shkollën angleze, do të bësh një mësuse arsimtare, profesoreshe anglishtes, edhe u kry kjo punë, martosh më herët, unë shof një për e mbesa pak më herët para se të vdesë. Mirë, babi, tha jo. 2 vjetë më vonë, mu zemrua, me lotë në sy, ti më ke gënyër, jo, thash, ti më pyete, unë të përgjigja. Edhe kështu që ajo vaza u detyrua, sepse me drejtim nuk mund të studiosh mjekësinë, kështu që u detyrua të studioj në Prag, të Çekis, edhe kreu në kohë rekorde, edhe unë jam i lumtur që ajo, për kunder këshillave të mija, e bëri atë që deshte. Jeni në një qytet? Po, jemi në një qytet, vajza është martuar, dhëndrën e kam nga Kosova, miqëteri nga fush Kosova, kështu që miqësia me Kosovën... Djali është Beqar, mos themi Beqar i vonum, është Beqar, ende, i Pafeju. Pa marim për detyrë në Kosova, si që ja kemi gjetë burin vajzës, tja gjejmë nëse në djali. Shikon, po... Në t'ishte mirë. Sigurisht. Një dëshire babajt. Kësa i themi neve një simetri e pavedishme, themi në gjuhën psikologjike. Psikologjike. Një përvoje gjatë, suksesit jashtë zakonshme, vështërsi nga më të shumë, ta sigurisht në... Ta që mund të themi një mjek, një doktor i realizuar, i sukseshëm, një poet, një krijus, si publicist nuk të kam paqe, i e marrë me atë, por si një përvoj në një region shtetësh me nivelin më të lartë të zhvillimit dhe të një historie, zhvillimi e progresi politike, ekonomike, shëndetësore, kulturore, arsimore dhe nga këto përvoja, po ta pysnim neuropsikiatrin, doktorin, krijusin, shqiptarët që me gjithat të listuar jemi goxha poshtë në të gjitha listat, qëfar do të duhet bënin me pak fjalë? Në mënyrë që barem të ofrohemi tek Evropa, tek Skandinavia, tek... A është pyetje shumë e gjerë? Pyetja është e gjerë, por mund t'i përgjigjesh përgjithsisht. Është një nga pyetjet më interesante në kuptimin kolektiv, në kuptimin shoqëror. Unë merrem shumë me atë temë. Unë punën time që e bëj sot, unë e përmenda, unë punoj me individin, punoj me familjen. Mirë po, individi edhe familja, individi e gjen veten, do të thënë konteksti i individit është familja. Dhe familia është njësia e shenjtë e shoqërisë. Dhe më thënë, në që se familia e humbë atë rendin e kuvendit, e upë fillin e lëmshit të rrugës vetë, atërë edhe shoqëria e humbë. Dhe, anas jëltas, shoqëria ndërgjegja kolektive, ndërgjegja kombëtare, në kodet e memorjes e saj, i ka disa rryma, disa forca të fatit, si tu ashtë forcë majhër që i thonë në atë gjuhën juridike, që ndikojnë të individit, të familjet. Ne, për t'ju përgjigju pyetjes tënde, gjdo shoqëri duhet të reflektoj rreth ndikimeve të asaj që zduket, rreth dritëhijeve tona, e jo vetëm përmikalli, themi ne, vetëm ajo që shihet. Ne shkojmë, ne merremi
me ndërlikimet. Ne nuk merremi me parashikimet, analizimet, parandalimet, nuk merremi me proceset. Edhe këta e gjenë në të gjitha nivellet. Unë kam një model i cili, se mua më vjen mirë se ti u gëzove, u mësonove dhe i the shumë fjalë të mira për mua, po këtu do të kisha thonë, sepse këtu e di që nuk e ka kush atë profil, jo vetëm nga, si thamë, nga psikiatrët shqiptar, por as në Evropë, nuk mund të gjesh 5 vetë që janë afër atij profili në drejtim të këtyre çështjeve. Në rregull thash mund të duket abstrakte, por unë merrem me këto. Edhe po shkruaj, po bëj, e kam bërë, vetëm që duhet të aplikohen në nivele të ndryshme. Kam bërë almise, si thoni ju, si instrumente, si vegla. Mjete, vegla. Të cilat janë më shumë në dukje si metafora, por janë, prej tyri janë disa, ndoshta janë 7-8, por 5 janë më kryesore. Edhe ato janë si, ta zëm një ndërmarja afariste shumë e dëgjuar, që merret me ndonjë farë një paketë zgjidhjesh të tilla, ta zëm në aspektin e inteligjencës kompjuterike. Kjo është në aspektin e inteligjencës psikologjike, një thjeshtësim i mënyrës se si duhet t'i kapim botë kuptimi, qasja dhe gjerte menaxhimi që thuhet në gjuhën e sotme. Përsëri nuk më kuptoj njerëzit, por nuk mund të kuptohet me pak fjalë. Edhe me pak fjalë, është e vështirë për ta thënë. Doktorin Derum, miku im, Imri Dem Isaj. Edhe më lehtë po e shqiptoj se sa atër Dem Isaj. Po. Ishte jashtëzakonshme që të kisha musafir. Kur po hynim në këtë studio, aty po prisnin një gazetar dhe një kameraman nga Shqipëria mam. Po. Dhe ta mendon njeri ju kur dikur unë dhe ti, noshta edhe duke recituar, edhe duke kënduar qanim për Shqiprin mam që se preknim dot. Po. Që se shionim dot. Po. Edhe, e kur sot i jeton të gjitha këto, s'ka se si, mos t'ja themi bashk, kështu për fun, një këngë që është bashkë shejta. Po, ku ka si ti, o, Shqipëria ime, o, pisnikja për migu, rjevë në këngë, ligjërime, balë larta me flamur. E shumë falinderit se e. Falinderit se nësove lirë. Falinderit se nësove poezin. Falinderit shumë. Edhe nostalgjin për kohët të bukura. Imri Dem Isaj, doktorin të shumë falinderit. Falinderit, me ndë shokë, me ndë pasë. A je mirë, a tu të po? Që shëne, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. A sor hyra? Jo, psa. Qa pa vyn hyra që jam unë këtu, po që shëne? A je mirë? A je mirë? A mujtë që noj? Po që shëne? Mirë, faleminderit. Në jemi mirë, jemi në shënë, jemi në shënë, jemi në shënë, jemi po shkojnë. Po që shëne? Ha, që shëne, a je që shëne? Që shëne, zemër, dashuri, gjithë. Që, ka dy herë mi u fola, më ujte? Qëshine, nëmë të shqie, këtë ybe nëmë mirë, nëmë të shqie, nëmë të shqie, kule, qëshie, nëmë të shqie, kule më falë, që u vënë u valla hile. Se që ndodhe? Po, të dollë për hymjës, ajo. Kush? Ajo. Kush bre? Edhe na ime. Kush o noj? Shëhreti. Shëhreti. Mere me menti, unë e të dola e ishtë nolë atë në qëshë dhe më pretke. Kur dalë, para me nëje. E pëse të pretke? Asë mu i kemi ba nesa me tira në i sena? E, moj kulle, moj kulle. Që su nolë telefoni kur, për një gisht nuk dëjke. Me të shirë, jasë dëjke. Bile dhe vetë më tha. Tha hirë,
pse s'pële i mbire u heshkër pët firi? Thash, u, zemër, si e kom po që jetu më thirë ti, qëtë që jo më gëzu, jo më gëzu, jo më gëzu, sa që më karat plik për i lezitit. Ha, thash, që po dënë? Thash, pëse si erë dhe pronat? Ja, ja, thash, që tu, thërsh apo se qëllëshëve, erëdha me thonë, me ardha diri të ajo mësus janë shkollë, thash, pëse? Tha jo më konë, tha dyherë, a jo u konë, që gjithë mund për djallë shka ju ne. Lutka u konë. Pa? Thash, ha, për çka? Aja tha, kitë lëbish. Pse? Mere me menë, mësusja fenomenal, fenomenal. Thash, pse? Tha shkova, tha një ditë, kur mbajke beqi 4 plus 2 janë 6. A dhe? Thash, po dhe, edhe, tha të nesën me në më ndrej. Thash, shka të ndrej? Ta 3 plus 3, tha jënë gjosht. Ta jënë gjosht, shumëri. Edhe unë i thash, njëjtë është, oj, budallë. A ty kala ishë në gjinja, dhe? Gjinja, po, si para hinës mo. Po, veç kur nëllë. Qështë po munë është, ta me më thonë, budallë para të në këty në njerëzë. Thash më falë, oh, po, zotin, thash më falë. Nuk e kom ditë që përmonëm shef. Janë tërta dhe në qita. Qita e ca. Unë me burë të amin, dollëm të hisë në përparkë. Për? Të shetit, tak, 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 unë si zuj kështë. Për, tuk nështë. Kër një lipsor atë. Alla hila, ama një euro, ta qëfë zotin një burë matë mirë se kë. Edhe? Lape i këtë ujtë, asë gjithë mëndë. Për, që kuj mëndë? Rrath! Kjo burë jam, gjeluzi. Ka? Zemër, qarë kiri për dënë me ta bletë ashtë masi e ki lejen? Ooo! Une, Ferrari luqë. A më zbaj gare? Si une, a përshë sa i mirë, unë një ma i mirë për i kejtë. Qarë për dënë me ta bletë? Po, thashtë i ma i mirë i oj, zemër. Po, thashtë, heqë më së hargjitë. Vesh mërë një letër, shkru ma pasvordin e Facebookit, Instagramit, edhe kodin e telefonit. Ajë, qëfar në gjyre dhe apendon të Ferrari? Bëllë një të ka thonë, bile poshë para dhe dite e poshë. Qyshje nëmëti, qyshje që ati që, fa jo mbu, tha më zvetë. Ta shpse bre? Tha, duhonin e kom lënë, tha shumirë. Alkoholin, tha, e kom lënë, tha shumirë. Veç grunë, tha, e majtë, a i hyrë, tha, se pëjdi shkafit du të me dikë. Kuku, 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 qam ka bo vakia. A, mësëm tra në bre. O, i hyrë. Qka, ha? Quna me saba i loj sytën e veshna e si skejtë. Po, në saba ma. Si saba ma. Edhe njës në kozhinë me qitë kafën, edhe me bua kaftjollin. Edhe shkaj në kozhinë atë, tap, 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 si me thonë qështu, për adin se kozhinë atë është njënë. Peziju në kafën, trrrr, purdha. E hanë. Prit kafën mas gjithë minutë ja petë, trrrr. Shmartë. Prit kafën a petë. Otëm ka pështu e treta ma e forë, drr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 
kofja. E mora kofën, e qita, po këthehna me ullë, me pi. O, qka me po, vjehra para hundë të mija hundë. Që? Une, oj nëndë, që soje bre këtu? E, me nëndën, pëjtë honës, pa që të jam. Këtë me ufje, të dhe kuzhin. Unë në kuzhin i dhe të e bosivën që të. Puri jem, zemra jem, atje të ngullojmet. Ta shaloni me kuzhin të lëta. Këshurdoni. Në lojme po thot, është miratu bugjeti i Kosovës. Këshurdoni, që kjo? Ta shka po thot bre, kushko ka martue? Aj, edhe ma shurdan. Një farë, bugjeti tha i komunës.
Allah, Allah, tha, ja ka lisë edhe martesa, ta ndoj me miqi. Du shurona ti Andres një ondi tjetërit. E a i pejtë, cilës dit i shkon aty? E a i pejtë homës. A i ishë burin aty, ku me dit që so. Po dhe? Unë e burit den, ishë dollë burin janë. E kapit e dhiri. Zemër, ku je? Tha që tu pi kafe? Tha shë shpirë, ta për të pihet kafja pa mua. Tha për që s'pon pihet pa ty, tha e mora një birë. A i kafe ku ka dollë të birë? A, që ta pas kënë tërta? Heqë, valla, se na them na dim me lujtë ma mirë saj. Po se moshkujt. Po ti këgja lojtore kështë, këgja? Po. Po, pa di shka, që aty mire ki, po pajtojna me ty, a po pajtojnë edhe jo? Po, edhe na, po. Po, e vërtet ose që pësham edhe shohun, e ka shpik një gru. A di një pse për jëmë bazun ato? Jo, se di. Mbreti pësham edhe ka veç një pozit. Po? Veç një lëvizje mundet me bo, një potes. Po. Mbret një që bënd që ka tja dënë, lë që ka zemër, sa në të l A për shërë të ka më kashme. Po dhe. A për një në emë. Je dhe shta imi, a për një në këtë mashtë. A për një në burra. Një e mirë të një. Dhe që dhe të kërta e në të një. Po, edhe jena. Ja, që besojmë gjithë shkofit e gjithë kujna. Po. Si me thonë, Red Bullit bënë me kra. Ta shamën me marë me men. Veç edhe me përzi. Ja. Dë prej neve, vish përzina, përzina, përzina. Je kriti fakultetin pëpënën kamarje. Je hinim parti e rahatun. Je tërta nej, je tërt knej. Falashtë, falkështë, tanat. Tonat nuk komo matë që përzina, që bëjna debote, lidhje pa lidhje veç na. Ja, po, debat mas debotit, debat mas debotit. Po, bile një dështi jemi, Bill Murray, thot, të bësh debat me një të zhuar, është shumë e vështirë. Por të fitosh debotin me një budala, është e pa mundun. Hajtë motër u një. Lorë, jam ofru këtu me të regu diqa. Në realitet, sot isha me një miktimin, me Kemal Hidën, në Fush Kosovë, në një bërektore, po pritëm pak. Edhe duke pritë, me që ishën vetëm unë edhe aji, i kalova në onën tjetër, të shonë këtë i thash, qa po dënë? Në moment e erdha jo femra dhe tha, urdo një qa po dënë, i thash, pritë, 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 janë isha, pritë, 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 me nete, pritë me djetë, Skena për ty, prit e prit, e prit e prit. Shkon të tjera pëmëra
kesh mërzit, duke prit e duke prit. Po bëke më mërzit, hej, ty, ja, ja, bëna doj, hej, hej, ty, vaj, s'te shajgu më vaj. Ha? Qështë oa naim? Prit pak, prit pak, prit. Në lija naim s'ka s'pa pritke. Prit pak. Dorem një ola ime se t'kish dy balë t'ana balë. Dorem dhe shin ka kom, s'kish heq, një balë të rëtë parë. Vëlloj s'kish kom ljor heq, trrrr, te kom qyur me kom rëtlu vet. Ja, ja, vole, vole, naim qështë je. Ha, mirë, na. A u ljuve dhe balë? Jo, jo, ti. Vëlloj që, a te përshka e morë. Urda, urda. Në kon Trrrrt, me gjithë rrungë jam të gjërë me t'i... Një një t'vallë. Pa kështë e ta në reqëm, jave në kalume? Jala se kështë pas në reqë, jështë! Më thanë me në rrungë atë rrungën. Po, e ta shka me bon? Ta shka, ketë ta ki me në rrungë atë rrungën. Ishtë dojnë me kësia furët na imë Turkija tje. Po? Që kom pëta për e ke kryt, e pëta në reke. Edhe? E edhe të ti thasha për ma shë kryt. Në kryt për ta shë, po... Ja, për ma shë kryt e tana për ma shë. A po ma shë? Hua, për shë kryt. Nuk ban, kur se se? Ua, vesh kryt pja lypi miri. Kur qysh nuk ban? Ban dhe miri ban trrrrr. Nuk ban, kur qysh? Ua, vesh kryt, bre. Kalzoj që ashtu që vesh kryt se? Vesh kryt, edhe? Edhe! Vesh kryt, e të ma shumë të lypi. E pëse zje dhe bashk kryt tem? Ua, na im kryu këta, njerën rënjeri. Kur ta mersh bile merët mirë që janë omen. Në rëk, ja, ja, bale, bale. Iken, që i A ju për njeri ku për del me ble 50%, ja kryt njeri ku për veti. Ta manë, va. E dhe ku ta merës, njonim ka thonë. Ka të merës, ha kryt kemi. E qysh me ta dhonë në kryt tem? E di sa kom investu në, sa kom studiu, sa kom ledzu, sa kom punu. O e di jo nëjmë bashkë, po që ta po kam qenë me morë. Bli kur ta, me atë nuk në rëhen me gjithë kanë, o nëjmë u. Kjani për do të një dhe që kishë në, që kom për dhjitë e vaj salim bishë. Qysh me marë në kryt tonë? Fatë krejt. Për që ta dhe najfër, ta jam si, kusht thot? Ja, nëso kësë mjetë, që shka bëtë thamë. Në syshë atë runit nuk është të bërë. Nëso kësë mjetë, mi rritë, tak, janë rojmë krytë na ime, që shka bëtë thamë. Ku me po sukses me krytë temë, gjash gjuam shtoti fulli. Ha, gjash gjuam. Ku në emë, gjermanisht, polonisht, rusisht, ungarisht, italisht, anglisht, këjti flasë. Trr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 r
E, ta flasë edhe gjuhën me gista, kështu. Qysh me gista? Ki më knosh të fol me merin, s'ka nevoj me bozhuru më herë, që ban trak tak, t'vjen shpi. Qysh me gista? A, nduket si kum... A? Si kum vejsh brek, nduket si kum haruna im se di, nësat ko gole. Ja. Vesh me gista na im fler. Ja, ki kujdesis me gista, qysh hajt me na demonstru për shembl. Pu. Une ja kum dhon njonit 1000 euro. Pu. Edhe ajs me ka këthy hesh. Pu. Qysh e thu me gista? Qe, ti? Këti. A kë, ty? Qysh? Qa si dhe? Ti ka dhon pojë? Po. E ta ka rohë. Jos mi ka dhon. Njërke. Jo, Mirë, hajde provojmë një diçka tjetër. Për shembull, Mihria më thot, po du me shku te nona jeme dhe ki me mqu atje. Edhe unë s'du me qu, edhe nuk du. Kallaj është nejmë. Qysh me i thonë, qysh kallaj? Kallaj është nejmë, se të Mihria pun qëtë të mjetë të vitë thu që. Nëse morë dhe që të Mihria, gjonë s'ka ka punasoj, balë. A o që është doja? Ngrrrrk. E nëse së merë vesh që tonë? Nëse së merë vesh që tonë, ja banë që tonë. Po me bëmë shë me marrë vesh edhe që ato? Me se murë vesh! Ku ku në imë përdi qa? Qa, që më nërë vazhëm bëllë. Ku, ku më bëjtë edhe s'pë bëllë atë rungë edhe... Nuk boj kur qysh me në rrë kryt me ty, me shfar kryt. Ikë më se më lenë Mihria krejt. Kusht jenë? Jo bë në imë sa për tutër për kryt ka nëjta, jo kur vëllo. Jo erë në të të posë, sa për të kryt. Aj, i bëjtë, Mirë, pa qëfar të rrune, qëfar kryu kiti? O, ne me kam kryu të mirë pasha zëtin. Vesh një plok, pak atje në Gjermani një grua, këm posë, më pa ka prish të rrune të më full të veshë, la vazonit, ko. Ma merë ke menja si si. Prish më ka të rrune, ne. Kukur balë. A mos u nalë ke lërë, hec, nërë, ka balë. Mirë, tjetër behonë, që ka të rrune? Behonë, s'ko, një vesh e kam pak nuk një vërë na em, do të me posë kujtë se të thirën, ja, na em t'i bëni njën. Edhe në synë e kam pak problem, me synë na em pak që kërish majti, do të moru se ja ba grave me synë që të është i halit, kur valë është. Jo, për të shka ba të rejnë gjinja. A, për të rejnë gjinja, për të rejnë gjinja, për të rejnë gjinja. Aha, mirë.
Edhe dhe hunën, e, me hunë kam problem nejmë. Ha. Do të me posë kujdes se ishte hunë ka masi ke hunë a jam. Ha. A, vishë për hunë, ta në reqën ka lajtë, ta në reqën. Qysh përmirësohet? Për ti thejshin hunë gjinja. A po, a? Ja po ti moj kam njërë. Po, alo, edhe ka dhe njësa. Goja për të nuk punë në mirë. Që kjo njerëve që i e performonta të goja bal, po? Nuk punën bal. Ka që kërmi shfu, la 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 e ban mund. Po valo. Edhe ban edhe han. Atër e han edhe që ban. E, kërë që ban nga, ja po të hojnë bal. Nëse i hojnë, po ka? Po. E dokumentat? Ja s'ko nevoj, heç bal. Se? Ja s'ko nevoj, Allah po do të miru dokumentat nëjnë. Ha? Po se këm vjedh me i farvenim ka kop kamera. Edhe? A dreqin bërk qëj, njëk, njën, e dyta, që ta kry, du me mshet një kredit se t'kopin për mund shtim. Ha? Dhe në fytë jëm hi bal. Edhe një dy vena dërzan jam për një falu, për një pazorëm kanë shtim. Po, a? Po, alloj se hanë. E tjetër behon e kështu lidhje me krye? A, po, bal, njën më, të ato pëta ka të zeshet bahur, kë farnerve në këmë të prapanica kënë s'punën hes nëjmë. Po? Do të kënë kënës, po kur farë kontrole. Ja, ajo musëm duhet. Jo, duhet nëjmë se të pështë po edhe në një qënë bura. E bërë, po? Po, t'hide. Në vjerë shurket. E, mund me të pështu edhe e furt nëjmë, po t'ka. Dëgja, më vjen shumë keq. Po? Nash një mjërë nuk mojmë jenë rukurit me ty. Vëlloj, ndesh nëjmë. Me qëfar kryesh? Qërë dur nëjmë, qërë ka ba tha miri. Kini me orë me mlu, ta njeve. Të rëtë bëjë, ja, ja, bëllë, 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 Dhe kemi kaluar në një moment tjetër. Tani më si që dini pjesë të bërë se spektakli tonë është bërë Loja Shpërblyse që organizon Petrol Company. Lora, filloj me një herë punën e saj. Për zi e Lori, ka met, sa met të rem pe i këtu në hershit prej Telebingos. Numrit 89. Numrit 89. Numrit 89. Hajde. Ojojo. Tek, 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 tuk, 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 tuk. Jepja numrën Lorës. Mirë që erdhe. Mirë së gjej. Si e? Mirë falëndit. Emnin? Isa Goshi. Isa Goshi. Gasha. I furt. Guri. I gurit. I gurit. Po mirë shumë. Istër hiqe një... Zarf. Dhe, a ki fatë kështu heqë një jetën e përdiqme? Mikrofonin. Jo, fort. A, kam, a? Ju edhe fort, po mirë. A ki nejkon të shpia, mos po fletë pa lidhje të nëj... Ja, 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 lirështë. Mirë, se... Po hona nej farë... Nej farë... Stupësja nej farë, ja, ja. Ja të gashtë të gurit, ja. A të gashtë të gurit, jo, a? Po mirë shumë. Kështu... Qa ka fituna, ja? A ju një mund të shpia njëherë me i lokë shtu gjoma të senet e këtu, ja? O, i se kam fort, për qefi. A vetë, a vetë që të të guja? Nuk më shkon heq. A jo, a? A nuk shkon heq? Jo. Ani mirë, këtu buzqeshim bashk gjithmon me Petrol Company uj gjomave 3 litra. A ki makin? A, me që ti makin, e të jetëm këtu i lonë vetë, a jo, ti veqe a qëtë. A nej përshëndetje, nej diqka, nej? Jo. Atër të falimderit. Me duar të rëkitje, falimderit shumë. E të tutje me një numër tjetër. E kërë gjomët që mojnë në të. A po, a? A, me qef e kishe morë vetë. Numër 26. Regjisori, numëri 26, 46. 46. Oj, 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 oj. Emrin mbi emrin, numrin letër njoftimit, notat në cilën klasë je, emrin e mësuesës, mësuesit, drejtori i shkollës. A, sa klasë. O, Nalo, na em. Një Manuar Bea, jëmë klasën e 6-1. Në klasën e 6-1. Në nishë aty, a? A jënë zonë si mirë? Po. A i ki këtë 5, apo? Ka pak. Ka pak, ka pak, a? Mirë shumë. Gjeve një zarë. Do hiqe një zarë. Maja përë. Cëllin dush? A, po, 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 po. E cim, e shohim... Busjeshim bashkë gjithmonë. A dili në qytet me prindë me familje në herë? Po, ka njerë. A dili ka njerë, a? Ka njerë. Kushe pagun, babi a ti? Bobi. A Bobi, a pse? Që që një ndru, merja kuletën edhe? Ja, ma mire ka i kontrolin. Në realitet ti ki një rast shumë të mirë. Këto ta ofërën Petrol Company, një voucher, buzqeshim bashkë, gjithmonë darkë për dy persona. Shkoni thu Bobit edhe momit, një darkë për ju të dy dhe kam. Unë për juve e ju për mua. Në të pajtu e bakë, A do në me përshëndet i kanë? Ju. Heq! Mëse përshëndet, falimderit, shpërblimi për ty, mikrofoni për ne, me shumë duar trokitje.
përzihem. Lorë, nisja, përzihem e njëherë. Ti përzije, unë e kënoj. Për me përzije, për me përzije, përzim kulja. Prit me në nëtë, prit sa shpirti, numëri 26. Numëri 26. Aja bol? Hajde go. Aja, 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 aja. Emrin, bjemrin? Rion Njashori. Rion Njashori, Rion numëri 26, edhurojmë numërin tej, ofrou, zgjidhe një. Rion, ka dalë qeno. Përhaj, përhaj. O, mu se përdojnë qatë fjallë, se kom e takë pu. E jara në kom qanin. Rion, në klasën e? Kotërt. Klasën e kotërt. Me gjithë thanë cilën i bjen? Pestën. Ake, hjek një unë, në pestën. Bukur shumë, nej simpatia, nej dishka në klasë atë, jo? Vesh më suksën. Nej farë simpatia, nej farë. Ja. A jo, a? A, mirë shumë. Në zonë si mirë, ishë këllqyshëm? Kapak. Kapak. A zbobën këta posë që të bëjtë jakë. E, për mirë shumë. Babi, kështu kërë e lutë në herë me të qumë me makinë dikun, pa problem, mirë një vesh? Ka një herë. Ka një herë, a, mirë një vesh. Qëfar makinë këni? BMW. BMW. Wow. A, se kemi Rahimin këtu, sa ime njëherë 221. A, i grohë, babi, që ashtu njëherë, ja? A, jepë fort njëherë? Pë, pë. Ka njëherë po, a? Që a i thotë momi, ka dalë mërë se na myte, fmiti kin kërë, hej, o ti njëherë. Babi, ka di mama, ka dalë. Di mama i ka këtë babi. Që, ha? Di doj, ka baba i tjenë, gjahë një. Mirë shumë. Voucher, busqeshim bashkë gjithmonë, a busqesh shpesh? Po. Kur se rrihin. A? Kur e shenë kalemin, atë qeshet me te? Po. Që thuë qërë kjo farë? Pe... 20 euro derivate. Bravo. Aja, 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 kjo është nga Petrol Company. A, voucher me 20 euro derivate. Kjo është për ty? Ne i falë, do në me përshëndet dika, na? Po duha të përshëndetit... Ma ofër, ma ofër? Gjogjin tam. Gjogjin! O, Gjogjin të përshëndetim, a? Gjogjin përshëndetje. 50 euro gjithja. Për që të përshëndit, gjemë një ko. Mikrofoni për neve, shpërblimi për ty, Duart Rokitje! Një numër tjetër. Numëri 14. Numëri 14. Numëri 14, hajde! O, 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 hajde me Duart Rokitje! Së në nga kullës që tu, këtu. Rritë me si prek kullik. Kullat, më si aprek, më të fërë. Me di goshi. Me di goshi. Medi, që që i Medi? Mirë. Qëka jemi profesion, Medi? Ndërtim punen, ndërtim tari. A, ndërtim edhe ti? Bukur shumë. Ndërtim punen së të boshkë. A, mirë shumë. Edhe, më thua, je i martuar? Po. I fejuar? I martun, jo. A, i martun? Po. Se desha me kalunat pjesën e dytë, me thonë, pëse s'pegjon, jo? Je i martuar. A, i martuar, a? Po, po. Kjo zona, qëka bone me dikështu? Hej, maj. Kur gjështu? A, kur gj Dë djemë, o! Mirë, a këtu jenë dë zorfa, zhjithë njëri. Dë djemë, dë zorfa, ti zhjithë njëri. Shqyrë që asë një herë, ishala kur njëtë nuk bjenë me zhjithë cilin, se i këtë dytë, sigurisht për zemër, a? Po. Mirë, shumë, qëfar makine ki? Një Ford. Një Ford. Voucher, busë qeshim bashkë, gjithmonë, me Petrol Company, ujtë gjomave. Falinderit për krejt, kjo ishte për shëndetja. Shumë duar të fikje. Me numëri në fundit, dhe është numëri 64. Numëri 64. Numëri 64. Qka e në mërë këta, djem këshu të mirë që përna vinë? Emrin? Djarë. Djarë, djarë, djarë. Në klasën e? Dhejtë. Të vetën? Dhejta 4. A, dhejta 4. I mirë? Mirë. Ishtë këllqyshëm? I mirë. I mirë, unë ole vetë aty, a? Pse, po të pëlqenë që aty si në mes me nejtë? Jo. Mirë ishkun ma naltë, po... Ha, s'po veza? A, s'po vërglotë? A, s'po dalë, mirë shumë. Të kam e të një zarfë, tashi. Qële ndush mere, ndesha tonë, ndesha tonë. Ndesha tonë, ndesha tonë. Atëherë, preke pak se punë fati, adin. Preke dhe këto. Bukur shumë. Preke dhe që të balja. Sim, tutje. Në ma të sokë kam që. Aje, bo marak mi anismi moj të urtë.
për i dhënë makinës, ha? Po. Të shoferit. I po maraka. Me i dhënë, ja, pa problem. Ja, veç me shtim balka, alo, jo. A me leja, pa leja, ja merë makinën bolës? Aloj, a me leje, me leje, pa leje, me vendimin tënë. Mirë, e ke gzu vetën edhe familjen me 10 litra derivate urime pe i Petrol Company. Faleminderit. Korajt, korajt. Zorim shëndet të mirë, e bukurosh që je e gjithat mirat një. Faleminderit. Naja mikrofonin, përndimi për ty. Jemi këtu në fund të lojës përblyse, të cilën për çdo javë në spektaklin tuaj Odon, këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, realizojmë ne, por në realitet, mrapa krejt kësaj pune, kësaj gjëje të bukur që ndodh para jush, qëndron Petrol Company. Na kënduar, një zë tani më i dëshmuar, i jashtëzakonshëm për ju, për ne, për të gjithë, Gazi i Sogu! Hajde, Gazi, më të edhe. Si e, Gazi? Si e kalon? Mirë? Mirë? Gazi, më të edhe. Mirë, si e gjenë, falim dhe i shumë.
E gazi i stogu pe i drenica, faci shtu, regjisori? Po, pre i drenicës. Drenica lindve shtrima. Ju i lindif mi tjetima. Mirë, mi serve. Mi se o gjej, falim derit shumë. Si po shkon jeta muzikore, mirë? Jashtë zakonisht mirë, falim derit. Tani, po na vjen edhe vera, kemi do asma mbrëm, jë sigurisht? Po, së zona verua, jashtë zakonisht e ngarkune, po. Dhe më fanë ushtrin tonë e ki aty në... Po, pa tjetër se po. Për zë e kam, kam dëgju duke këndu live dhe aferim. Faleminderit shumë këna ci, faleminderit. Sante, në realitet, në do të këndoj një këngë shumë veçantë që keni bërë sigurisht me një ekip, a? Që quhet? Kënga quhet Feniksi i Lirisë, është dedikuar shërimtarëve të cilët po mbohen pa drejtësisht në hak. Lusëm ishalla do Zotit këthejen sa më parë në Kosovë dhe të vazhdojnë aktivitetin e tyre. Absolutisht për këtë gjë, që janë të drejtë, janë plotësisht pafajshëm, edhe që në realitet simbolizojnë lirinë, u që kënë, a? Pa tjetër që po, kjo është një transmitim i dhimbjes tonë ndaj tyre. Kush e ka shkru tekstin? Tekstin e ka shkru Fahreddin Ademi, ndërsa muzikën e ka orkestru për Parim Oruqë. E këndon gazi vetë. Jo dhe vini prej një familje që ka dëshmore? Po, unë e kam prindin edhe agjën të vronë gjatë luftës. Gjatë luftës, e? Sa vjeqari që tjetër? Unë kam qenë 7 vjeqare gjysë. A 7 vjeqare gjysë. E mban mend e kujton? I kujtoj, mirë e kujtoj, po ashtu më bëjmë mend dhe luftën shumë. Do më thamë, sa është një moshë që më banë mend, bile për gjërat të këtila të rënda dhe më banë mend shumë? Po, më bëjmë pa tjetër bavin. Edhe sigurisht, e ndjenë dhe mbjenë, s'diskutuat. Normal. Duke ndjerë këta, ke bërë këngën. Pa tjetër që po. Feniksët e Lirisë. Ha? Po, kënga quhet Feniksët e Lirisë. Si kur ka rënë Liria dhe zgjohet si Feniksi. Ringritja. Ringritja, ha? Në këto momente, para një këngë të këtil, qa do që të flasim, është shumë më mirë t'ja lëmë skinë në kësaj... Falim diri shumë. Gjëhet bukur që e keni bërë ju me ekipin tuaj, gaz, po t'ja lëmë skinën, e promovojmë, e këndojmë, e shijojmë, e i duhet rëkasë. Me këna cilë. Skena për t'i gratë. Falim diri. Griu Kosova ime, pytera ta të rima, ku po i ernata, e ku po i zbardita. Ata që lirin, në shumë se jetën të shkën, di balu shkel qen, ushtria e jetës. Liria e tyre e shkruar në qëta zemër, kur mos e harom, liria ka emër. Liria e tyre e shkruar në qëta zemër, kur mos e harom, liria ka emër. Latrat e Shqiponjes e po angrohun krahun, si Feniks do t'ngriten për ata puthin prakun. Heron shlirin tarve e tani ju beneroje, historie pastet si kuruj në kroje. Liria e tyre e shkruar në qëto zemër, kur mos e harom, liria ka emër. Liria e tyre e shkruar në qëto zemër, kur mos e harom, liria ka emër.
dia ko e më. Basti u shtri këtu, në shpesh se përdori fjallën një armatë të tërë për kujdeset për artimin tuaj. Në realitet, kështu do të mundohemi të bëjmë për çdo javë, në mënyrë që të jemi afër mendjes edhe shpirti tuaj të dlirë, të pastër. Ishtë të kjo e tërë. Pleni mirë, endroni bukur, zonin e pacet, natën e mirë, miru pasin jale tjetër. Natën!